Jo, ajo sapo i tha bëu serioz, edhe një zot e di se si do të shkojë ky emision deri në fund, por ata e din që unë jam një mistrec, një brem mistreci në Tiranë, kështu që ky transmetim është i drejtë për drejt, po luar çfarë u tha, nuk ka kap, nuk ka heqje programi, por ama ka shumë dashuri për ju të dy. Dhe si u bë kjo energjia e këtij klipit? Për këtë tema vash, për këtë kemi shumë dashuri? Për ju të dy. Po pse mirë, këtë vasi është preferuara jote? Publiku, publiku për tek saj. Ka një dashuri të madhe për ju të dy. U futa në komente dhe vështirë të gjeja një negative. A mund ta di prej sa kohësh ju njiheni bashk edhe si artist nga ekrani, po edhe në takime fizike luar? U bë viti? Jo, nuk është bërë viti. Okej. E ndjej që kjo emision mund të përfundojë këtu. Faleminderit. Jo, nuk e mund të shkëputemi. Regjia ka sinjali probleme. Po. Në momentin fakt që jemi prezantuar bashk, ka qenë në studio edhe Luari kishte ardhur në studion ton për të bërë një bashkëpunim me Arnon. Okej. Okay. Aty u njohëm edhe bashk, filluam pak bisedat edhe Luari ndër të tjera më thotë që kishte shumë demo të vjetra dhe më tregon një recorder të pra një voice 2019. Siç e kam edhe ti siç thon artistët e mëdhenj botror dhe shqiptar që këtë nanan e ke bërë në banjo. Ka qenë në banjo? Jo, jo, tualeti? Banjo, jo, s'pak banjo, ishte 5 e mëngjesit, pak verë, po rria. Edhe pastaj më doli. Duket si shaka, po shumë artistë vërtet e kanë pohuar që her pas here kanë frymëzime në vende të çuditshme, tualet edhe jo vetëm. Mbaj thash mos frymëzim të gjumi, dhe isha që isha, ok, mora recordin dhe edhe e bëra këtë gjë. Dhe kam shumë këngë dhe e kam treguar edhe disa vetave, po si gjithmonë që janë sikur s'bën kjo ose po shumë dramatike. Dhe prita deri në momentin e durë që të shihja dikë tjetër që thoshe super, siç e ndjeja unë që ishte kjo këngë. Tani, kush nuk e një botën artistike, nëse ju jeni në gjithë moment që jeni duke regjistruar një melodi që ju vjen në atë sekondë në trua. Telefonat tua janë plot me këshu regjistrime, Sardi? Janë super full dhe shpeshe e shofë edhe njerëz në rrugë që në shofin që këtë dishë në momentin kur jemi duke fol me vetën, keni parasysh që s'po flasim. Edhe mund të jemi duke fol. Edhe mund, se kemi njerëz që flasim, ta. Kam qenë në klub dhe ngjova një tingull dhe më erdhi një gjë dhe ja futa me vrap në banjë dhe kam vetë kam bërë rekord. Por ndodh që nga këto regjistrime shumë spontane që ndoshta rinë me vite mund të kemi super hite, është ndonjëri ironi e fatit luar që kjo është, edhe kjo ka qenë. Dhe ti the postart e bëjmë të këngën të dha ngacmim? Kur e dëgjove atë nananane Luarit? Në momentin e parë, madje Luari ishte pak skeptike për pjesën që e kisha me të vërtet, a ma dha të bumin me të vërtet. Që në momentin e parë që e kam dëgjuar, Luari kishte vetëm këtë pjesën, veç i imi je. As me nanana, veç i imi imi je, këngë posesive, që nuk e di, 5 tani, tani i themi gjëra, se më vjen keq, po pritani ti bëj pak qepin Sardit, se ka për herë të parë të unë, pa ti tha, këmë ka ardhur mua. Urdhro, Sardi, vazhdojmë. A ti kemë? Jo, të lutem. Zjojmë në mëngjes me afshin tënd, gjysma vetës ti me më mungon, zdua ta pranoj, por e pranon, tani i Sardi të... Qa ta të iki? Jo. Qa ta shë dire, shikonë që si jo e abuzon. Nuk abuzon. Nuk okay. Gjërat ashtu siç janë. Hop, jam shumë dakord ku. A mundet Luar ti thuash gjërat ashtu siç janë? Proc. Si janë gjërat në fakt? Për çfarë? Tani po flisim për këngën. Po, Sardi, rim te kënga se kjo na nxjerr nga tema. Na kanë dëprer 1 milioner dhe Sardi thot nuk erdha kot me 3 çuna operator këtu të flas për gjëra. Unë dërmoj sa që në herë dhe nuk e di. Nuk e dia që do të smundesha që në minutën e 10 e veçantë. Po, unë së sjetë këtë, ha? Kjo ishte ideja, pra, që mos të ndrojmë temë. Nuk ta premtoj dot, vla, me Luarin prezente, ja, vetëm fillim. Na i nxiu jetën, a mundet ta lëshëm dhe njërë bazën njërë se të programit që futa unë, më ndimoni pak regjia që të sqarojmë pak, se ndoshta ka nevoj ata të sqarojmë njëri tjetërin, se ndoshta janë duke i bërë keq imazhi të tyre, lëshojni pak muzikën të sqarojmë se... Do të gjoha, jeni interesit në Ka shumë përqen ka këngë, sa e qërë e në mes të emisioni? Më përqen. Me thënë të drejten, ta thash dhe në backstage, më jep shumë arom international dhe dua shumë që, okej, në Shqipëri gjithë duan të kenë këtë prekë ndërkombëtare, po dash zoti diku bie në vesh edhe ndoshta ju kontaktojnë se mendoj që të dy e meritoni. Unë seriozisht, kur e bëra këtë këngë seriozisht fare, thash, po e përqyer Armali, kam arritur çdo gjë. Ato martë mira aty sa dukesh kur gënjen, është një qelbësirë vëlla, kur gënjen kuptohet në sekond. Tani, ti, kishe frikën që Sardi ka një super nam në Tiranë, e para njërë që bëgë këngë hit, e dyta që nuk përzijet me Zalamain e tregut qiptar, dhe treta që është i shtrejnët. Erdhe me ca lek me njanë, se me siguri do të kërkon të shumë. Po, tani ti dëgjon as dëgjon, unë vajta për Arnon që e kam shumë shok, vajta po, aty po bëja këta. Po, dhe ata po që janë të shtrejnët. Po, edhe në shtrejnët jam.
Po ti s'ke ngjuar për mua? Kam dëgjuar, po çon aton që janë. Vetë kompozojmë gjërat, nuk e di, nuk flas për këtë temë, unë çon aty kam si familje, nuk di fare, dim që ne shkojmë për art, pastaj tjetër gjë. Apo thash një gjë gabim? Jo, unë s'po flas. Shumë mirë, se jo, për këtë pjesë nuk mund të flas tani për këtë gjë, por kur u takuam nuk ishe me lek, thjesht ishe me pasion, me dëshirën për të bërë një gjë të bukur. Dëshirën për diçka doli shumë spontanisht, dhe këto gjëra dalin më vërtet shumë mirë. Klipi po ashtu është temë as interesant, ju ka marrë kohë, jeni zënë, e mbarua tak fak, më tregoni pak çfarë ndodhi tak fak, tak fak, vaj di çdo gjë aq rahat, kemi pasur made films, Armandon, regjizorin që e kam zemër dhe nuk e di sa projekte duhet bëjmë atë njerëj. As kisha nevojë të hapja gojën, ose e thoja diçka dhe e kuptonte direkt, e bënte vizuale. Sepse ne kemi thënë intervistën tonë të fundit që ti je super meraklie. Në këtë klip ishe shumë e shqetësuar apo ja le çunave dhe e besove punën e tyre? Çështja është që u mblodhën dhe kemi bërë një ide të përbashkët dhe as nuk kisha nevojë të zihesh ose thoja po jo se kjo ngjyra është kështu, ishim në sinkron. Dhe kjo më ka thjeshtuar shumë jetën, saqë edhe për herë të parë në ndërtime nuk jam futur në montazh, të rija më shumë këtë role ka bër Sardi këtë herë, por që kombinim shumë i mirë, sepse në të vërtet, ajo që theti, vështirësia që unë has në bashkëpunim me artistat e tjerë është pikrisht e kjo. Shpesh herë vinë për të marrë një frym tjetër ose diçka ndryshe. Sepse ti në Tiranë kështu ke krijuar këtë idenë e një artisti që nuk bën kompromise. Pra, gjithmonë ke dashme bën sartë. Mundohem t'i bëj kompromiset e duhura, sepse pa tjetër që do duhet bëj edhe unë kompromise, po në base ti mendoj mirë këto kompromiset edhe në rasin me Luarin, nuk është dashur shumë të bëjmë kompromis. Na e ka lehtësuar shumë punën, duke qenë vërtet edhe dakord, edhe profesionale, edhe duke ja lënë në dorë secilit punën e tij. Pra regjizori ka pas punën e tij, koreografia po ashtu, secili dhe ka shku çdo gjë perfekt për shkak të kësaj. Ndonjëherë artistët shqiptar edhe më tej ndërhyjnë shumë te puna e tjetrit dhe kjo ke bën një projekt të dali mbase jo dështim, po pak jo i sinqert. Dhe më duhet të them që gjithë grupi ishte shoqëria ime ngushtë, dhe ka qenë shumë i dashur për mua. Sa më pëlqen kur era e kondicionerit po të fryn pak edhe duket sikur bëjmë një klip. Po shish duket të fryn edhe sho thash, e unë me Sardin po plas, mua s'po vjen asgjë vetëm nga Luari fryn edhe është okay. Por në kohën digjitale, si është ky presioni klikimeve? Në Shqipëri të gjithë po nxjerrin një klip të nesme do bëjnë romane që kapën 1, 2, 7, 10 milione, që në sa fakt që aq mezi kap edhe Jennifer Lopez Maluma me kompani pas muaj të tërë. Ne i kapim brenda ditës. A është presion klikimet sot aq më tepër tek ju? Unë shumë kam presion komentet, juaj? Unë për vete personalisht kam komentet që të shikoj se si është pritur dhe kur bëjnë tek dhe thënë muzika e mirë nuk ka vdekur, watch for arti, mua ajo më mbush dhe normalisht e pak presion është, por që kam filluar e kuptën dhe njerëzit që tani 10 milion klikime për një ditë. Ore, halla, kush i bën? Se nuk kemi me lupë jo, të shikojmë. Jo, halla, kush i blen që pasan ka shumë lekë, se me llogari 10 milion nuk janë pak, Sardi. Kjo është drejt. Ne kemi një distributor shumë të mirë, kështu që jemi Sardi presioni klikimeve, besoj e kupton për te shakas. Kjo mania për të thënë që unë jam më i miri Ermal Peçi se kam 10 milion klikime. Sardi, Luari, kush janë këta se kanë 2? Ka një farë presionin në momentin që ti nxjerr një këngë që ka sukses, dëgohet, është mësuar tashmë nga publiku dhe nuk ka shumë klikime. Dhe bëhet kjo diferenca, njerëzit futen e shovin dhe çuditen që pse e di gjithë Shqipëria por s'ka klikime. Të ta japur një barometër, për të qenë sinqert, kemi qenë me Sardin për herë të fundit bashkë në Color Day Festival, sheshi ka qenë plot dhe e këndoni Luar. Ti ke munguar, po ti ishe, do ishe manitur. Po ishe. Do ishe manitur, ama Sardi nuk është nga artistat që i ka klipet me 15 milion klikime, ama kënga ishte tek goja çdo publiku. Kjo pastaj ta heq edhe këtë presionin. Në momentin që del live dhe publiku këndon me ty, vërtet është ta heq një farë presioni që mund të vinë nga pjesa e klikimeve. Me sa jam informuar unë, pjesa e klikimeve, kjo blerja pak sa ka rënë dhe pëshuhet si formë marketingu tashmë. Më thënë, është një farë sponsorizimi që bëhet, pa tjetër i kushtushëm dhe ky sponsorizim ka vende ku janë më të lira, për shembull India ose Bangladeshi, ka shumë të lira dhe aty mund të marrësh edhe 2-3 milion në ditë. Ashtu siç mund të bëhet një marketing shumë i mirë edhe brenda për brenda Shqipërisë, por që është shumë i shtrenjtë. Tani, u çua dikush nga skuadra juaj, ndoshta nga ata fansatorët tuaj dhe thanë që PR-i më i mirë kësaj këngë është Dashuria juaj?
Kush? Portalet plasën, çfarë bëri bashk Luar dhe Sardin? Çfarë kanë ata të dy? Titulli një herë veçëimi, unë si posesi. Tani e para një mos më ngri zëri se unë po sqaroj publikun. Dhe dua që kur mbaroj ky emisioni të jemi të qartë. Ama ju pash në Tiranë, Gili Vili dhe po më gënjeni publikisht, nuk e di. Më shikon në sy? Po të shoh. Çfarë keni ju të dy? Çfarë kemi? Jemi si kokramollës. Kemi një këngë bashkë. Kemi një këngë bashkë. Bëhet ndonjëherë mërzitje kjo gjëja kur kalon masën, ku tani të gjithë ju shohin pak çuditshëm apo jo? Mendoj që nuk e ka kaluar masën. Seriozisht, këto të gjitha lajmet ishin që janë bashkë tani, mos u tregon mua Luar tani s'ka kaluar masën. Kur të gjejmë foton, kur ta kemi aty, pastaj mund ta kenë kaluar masën, e kemi kaluar edhe ne i bie me atras, por që, është okay se nuk po na. Nuk e di, unë nuk po. Mendoj që ka shërbim për mirë. Mjafton që në vend që të flasim për këngë, mos flasim gjithkohës për këtë punë, ajo do më shqetësonte, sepse do thotë që kënga nuk është pëlqyer, por përderisa komentet për kjo është bërë një temë para se dali kënga, para se të merret një para se të merret vesh, patjetër që nga gatsmim po them. Na ka shërbyer, domethënë për nuk keni dashur të lezetshëm ore, po lojini këto, nuk keni shumë të lezetshëm, po sa sa të shikon si trit në syri. Ne kam që jemi disnivel. Për hir të së vërtetës, në momentin që nxorëm foton, e menduam që do jetë diçka që do ngacmoj, po që edhe ju e besuat vetë që keni të dashuruar, ë? Po një sekondë shumë, po sa shkojmë, ë? Shkojmë, shi, e pat ky moment kur e shikon foton, po sa të mirë o zemra që kemi, ë? Thjesht ishte e dukshme, ne domethënë ishim me rroba, me një sfond që dukej që po bënim një farë. Në një farë mënyrë edhe naiviteti i publikut mund të kuptohet kur ju kanë parë atë vibe aq të bukur, ë? Tani ne ishim me të njëjtat rroba, zakonisht domethënë dukej ishte një gjë skenike, prandaj na bëri pak habi që filluan shkruan për atë. Por nuk kanë asgjë. Nëse doni ta dini të vërtetën, ju premtoj pas emisionit do të bëj unë një roman për historinë e tyre, por publikisht themi që s'kan asgjë. Ama është një vibe i bukur që ju mund të keni një moment të dytë artistik apo ne e nisëm spontanisht, do qëndroj spontanisht, jemi në një studio gjithkohës, jemi miq dhe ka ardhur në Shqipëri ti dhe unë s'di gjë, se ti mua më thua jam andej, te bakë, po te vaçafën, te vadorën, ku je? Sa herë që vjen është ne. Dhe... Po, sa herë që vi, kam ngelur në derë çuna, me nuk e di, bën gati kështu, fillojnë punë të shtëpisë, po fillojnë pastrojnë studion. Po më lajmëroi në kufje që në fakt ka ngacmuar kjo çështja, pse nuk e ngriti dhe pse Sardi tha e di vetëm unë ta ngre më mirë. E sarojm pak, ti ke pasur një incident të vogël? Po. Je tërnjolla dhe shenja se çfarë ndodhi kush të mori në sysh? Po ti se, mos e mua. Po jo, ti mua thjesht të nisë fotot, a të tregoj fotot. Po. U rrëzove, u pengove, çfarë ndodhi? Po. Mos e thuaj të gjithë. Mos e them gjithë. Thjesht thuaj esencën. Atëherë, okay, u rrëzova dhe për hir të intervistës që kisha që dje të Telebingo do tani këtu, kam hequr gipsin. Në fakt kjo dora që bën sikur lëviz shumë, është e ngrirë në moment, kështu që ja, shikoj çfarë bëjmë tani për intervistën tënde. Pra këtë me gips, këtë e kisha më mirë dhe jam ndërmuar anë. Shëmbje çfarë ndodhi në fakt këtë shakave? Shëmbje, këmba shëmbje, prandaj jemi në mes dverës me pantallona, por që dim ti kamuflojm. Më raft të pikën. Po, ku ndodhi kjo? Ante jo këtu, ë? Ante ndodhi? Në Berlin ndodhi se këtu. Nuk ka ndodhur këtu që ajo bë xheloze me gjithë historinë edhe jo, fare. Jo, nuk e di kam marrë nësysh, po që aty po binte edhe shik, kështu që i rreshket më lehtë. Ti e ndan mendjen akoma apo je në dyzim, jeta jote Berlin, Tiranë, Tiranë, Prishtinë, Berlin? Vazhdojmë me dy jetë, e di, Clark Kent mëngjes Superman Dark, ta kam thënë dhe vazhdojmë. Nuk mendon që është eksagjeruar, okay, dashuria në kohë 2022 Sardi, po distanca të çmend, unë kam provuar, nuk ta propozoj. Shiko. Për të bërë këngë vallaj në rregull, unë ja çem rekord. Për këngë, për këngë, shpirt për këngë vallaj dhe unë. Nuk e vret shumë distancë. Edhe unë për këngë flas, pse më keq kuptoni? Po tani na ka funksionuar klipi doli, kështu që jemi në kohën kur festivalet po bëjnë lajmërime publike. Kënga magjike, Gjebreja, festivali i këngës, Sardi ka një mundësi ti nga festivali i këngës ke një shije shumë të mirë, trofeun e ke në shtëpi, një moment i mbyllur apo një derë hapur për festivalet? Mbesoj që do jetë gjithmonë një derë hapur, unë kam shumë për zemër të dyja festivalet. Kompeticionet garën. Edhe shijoj edhe performancat në skenë. Nuk do doja të thoja akoma diçka pa qenë patjetër, po them që nuk ka një marrëdhënie jo drejt festivaleve, edhe pse ke marrë çmim ti sërish je gati të rikthesh. Jam gati të rikthehem në momentin që vërtet do kem diçka të mirë për të sjell. Nuk rikthehem thjesht për të qenë prezant apo një numër në garë. Po fakti që ta thon shpesh e kam lexuar që të thon Eja, të duam në Eurovision, je një njeri artist ndryshe. Të suporton, është një kënaqësi kjo. Po, dhe kam, një artist ndryshe në Eurovision? E kam dëshirë edhe vet, por thash kryesoria vërtet është kënga.
Luar, kur e shikon si masakrojnë këngëtare tona shqiptare që nën e çojnë në Shqipëri, bëhet luftë të Trump, kjo dëshira apo fare nuk e ke Eurovisionin në radarin tënd? Jo, e kam, sepse u madje atje ne emigrantët që vinë në Berlin i ditë të gjithë bëjmë byrek aty, fillojmë ulan dhe shikojmë Eurovisionin, sepse kështu është, dihet shumë e vërtet. Dhe ka qenë një pjesë e ëndrës që të themi të drejtën po ra pak për shkak të që çfarë do që të çosh, si do që të jetë, të godasim pak, sa po mendoj që kur përfaqëson shtetin dhe kesh se s'bën si gjë. Por të frikson pak që në një moment të ngrenë, në një moment të ulë si format. Po për te i garës e Eurovisionit, atë Trump, ty kjo gjëja që mund të kesh momentën e jetën tënde artistike luar, që njerëzit gjithmonë do të jenë gati për të qelluar me gur ose gati për të dashur, ka një ndarje me thik që unë s'kam kuptuar kur në publikun shqiptar që o do të duan ekstremisht ose do të masakrojnë ekstremisht. E ke ndier këtë? Unë fatmirësisht nuk kam ndier bipolarizimin ende, por unë që 5 vjet që luam me pianon dhe di shumë mirë se është thjesht në skenë dhe di shumë mirë që dhe pse të busheshin në fytyrë nuk është atill dhe jam më se e përgatitur për këtë gjë. Në momentin e adoleshencës, le të themi që kur doli kënga gjithmonë e para, aty nuk isha shumë e përgatitur dhe më bëri shumë mirë që u pranuaj shumë, po nuk e di nëse do kishte qenë e kundërta, nëse do kisha përballuar mirë, sepse në atë periudhë, pra kush këngëtar deliri. Po flasim për një këngë që është për ty identitet. Ti e nise pikërish, me këngën superhit. Pikërisht, pata shumë fat, sepse jo çdo kujt i ndodh, por që mendoj që këngëtarët që janë në periudhën adoleshence, ato do goditen pak më shumë, sepse je vet aty pak, le të themi, i pasigurt. Ndërsa tani, unë e di kush jam, dhe si do që tjetë e di që do sjell produkte, që unë e kam vënë vullën dhe më pëlqen dhe çfarëdo që thuhet, unë e kam nxjerr me sigurinë time. Dhe nuk kam ndërmend të ndiem keq për atë. Çfarë çmon ti shumë tek Luari si artiste, që ndoshta se ke thënë, po ja themi edhe tani? Si artiste, profesionalizmi që ka, zërin pa tjetër që e ka, jashtëzakonisht shumë unik. Dhe për te i faktit që mendoj që duhet a ketë çdo artist, thjeshtësinë dhe ëmbëlsinë edhe si njëri që e ka. Po, vërtet është, e çmoj se vërtet është shumë pozitiv. Ama mos e shikoni ashtu njëri tjetrin se ndihemi shumë keq të tjerët. Dëgjo, po një gjë që gjithmonë grindeni në studio, ama në Luar të thash 100 derë, ka një gjë, a është korrekta, a vjen vonë, a e tepron me ato notat me... Po, foli, foli. Ja, ja, ta dëgjoj tani, më vjen keq. Është gjithmonë shumë korrekta. Po një gjë të keqe e ka tani. Mendoj që ka këtë... E tha. Nga cmimin, te për që bën, në më thënë, që ta kemi pak më të qartë. Kujdes. Të lutem ti, dëgjo. Ki kujdes. Kemi disa... Luar, të lutem se mbylla emisionin. Presioni këtu nuk ka në Berlin, jo këtu. Kemi disa ide të kundër, ta shpesherë, që na përplasën edhe... Për shembu? Duhet jam bush mëndjen. Për shembu, tha madama? Këtu, Daniel. Ha, se fillojnë pra portalet, këtë për lidhje. Kemi disa ide të kundër, ta për shembu për mënyrën se si... Se si mund ta bëjmë një marketing ose një... Qofta dhe një foto, se si ta publikojnë. Ah, ok, tani dihet. Kjo e do me kënd lart, me kënd posh, ku ande e dihet, kam provuar. Për të thënë diçka të keqe, thjesht sa për ta thënë diçka negative. Që mos bijem prapë, mos rrëzojmë prapë. Sa shumë mori frymë, që tha, shuqyr tha këtë gjë, tha se po të kishte thënë atë tjetrën. Ndërkohë ti çfarë nuk pëlqen te Sardi, që ja themi sot? Diçka që të nervozon, mos e shikuar ashtu tani se të ngordh. Diçka që gjatë më hëngri, zdiu, megjithëse i shkreti, mundohet për kulet, që mos bien sy unë që jam kështu e vogël edhe kjo më irriton pak se më vë kështu direkt e shikoj njerëzit e kam kamufluar 10 vjet që nuk jam aq e shkurtër tani. Dhe ari vogël është luar. Jo, të keshë. Mos e jo tani si mi kesh. Luar, beson ti te dashuria? Po, shumë. Mendon që do të vinë një ditë dashuria e asaj që kemi lexuar dhe parë? Po? Po, se lexoj shumë, kështu që e krijoj si film. E di që mbase të dëmton pak, po që nuk jam gati të heq dorën. Sardi më mirë me komandu nga zemra apo me qen i kthjellët me mendu, me arsye tu, me lapse me letër? Besoj edhe unë. Je shumë romantik te këngët tua, po si je në jetë në fakt? Besoj edhe unë te dashuria, jam një person emocional, po besoj që edhe dashuria ka kompromiset e veta për, domethënë dy persona s'mund të jenë perfekt bashkë. Mendoj që gjithmonë duhen gjetur kompromise dhe të kalohen shumë probleme. A duhet ta kesh ty të dashur në artiste? Brenda gjinisë është stres, kuptohen më mirë, ka më shumë sherrë. Mendoj që si funksionon me Luarin, për shembull, keni debate, jo? Jo, mendoj që nuk zgjidhet. Në momentin që ta jep zemrën, nuk e pastaj zvendon, nuk vendos dot. Brenda profesionit, thonë që ka çifte që ja kanë dalë, thonë që është shumë presion. Mendoj që është e vështirë, po
të shuria, unë gjithë më kam menduar se kam parë shumë Disney. Kam menduar është e thjeshtë, është e thjeshtë. Prandaj ai është aq cute, dere, se ti vetëm mund ta ngresë, mos e lëndoj unë. Po ta mendoj mirë, në fakt, ato Disney çfarë s'ka, gjithë ato peripecira, kështu nëse disim vetë mendje që është e thjeshtë. Por fakt është e vështirë, siç edhe Sardi kompromise, nuk ka rëndësi brenda artit ose jashtë artit. Nëse duhesh, mendoj që besoj që brenda artit është vështirësia, pra, brenda personave që janë të dy publik, jo vetëm brenda artit. Vështirësia që ndron edhe te pjesa që ti je i monitoruar, je edhe në një farë mënyrë ke krijuar një imazh që njerëzit e shohin dhe e duan atë gjën, ti duhet ta shesësh. Përndryshe nëse do kesh probleme, dim shumë raste që nëse ç'është më i shtrenjtë nga ju të dy në për koncerte dhe evente? Nuk ja dim çmimin. Nuk ja dini çmimin njëri tjetrit? Po ama i sugjeroni çmimin njëri tjetrit? Deri më sot kemi bërë bisedë fare. Kush është më i mirë? Për këtë ditë lindën do shkëtik në palek.